Në pikëqëndrimin e tij të parë në Kosovë, ai u njoftua me aktivitetet e klubit të kotushëm Rotarian. Huang tha se i pëlqeu ideja e bibliobusit, por i erdhi keq që është vetëm një i till, prandaj tha se do të lobojë në të ardhmen të ndihmojë në këtë drejtim edhe klubet e tilla nga vendet e tjera. As the president of Rotary International, it is my job. Detyrë e imja është që si kryetari Rotary Club International të udhtoj përreth botës që të vizitoj vende dhe kulturat e ndryshme, po saqërisht kam dashur që ta vizitoj Kosovën ku është një vend i vogël dhe ka vetëm rreth 200 rotarian, por edhe pse janë vetëm kaq, ata bëjnë punë të mira. Le ta marrim për shembull këtë bibliobus, një ide e qelluar që të kesh një bibliotekë me 4 rota dhe të vizitosh mbi 40 fshatra e t'ju ofrosh mundësinë atyre që të lexojnë libra. Por isha i habitur që me vetëm një të tillë mbulojnë gjithë atë terren. Prandaj i sugjeroj kryetarit të klubit këtu në Ferizaj që të dërgoj ende projekte të tjera që pastaj unë, por edhe kryetari rotarianëve të Turqisë, të lobojmë në vendet e tjera aziatike që të ndihmojmë më shumë. Kreu i Rotary Club në Ferizaj tha se edhe ky bibliobus me zi po ia del, por premtoi se do të gjejnë forma që të vazhdojnë me këtë projekt, sikurse të bëjnë edhe të tjerë. Ne në fillim kemi hezituar kur e kemi bërë këtë projekt, duke menduar se nuk do të ketë persona të interesuar për të lexuar. Mirë po jemi befasuar sepse gjatë kësaj kohe kemi pasur shumë të interesuar të lexojnë librin. Ne mendojmë të vazhdojmë me këtë projekt. Ky projekt dyvjeçor për momentin kemi pas disa probleme me mjete, mirë po kemi premtime se do të marrim mjete për të vazhduar projektin dhe të vazhdojë bibliobusi. Mirë po ne nuk do të ndalemi me kaq. Ne do të shiqojmë mundësitë për të bërë edhe projekte të ndryshme që ndihmojnë komunitetin. Nuk është me rëndësi të jetë projekti voluminoz dhe i kushtueshëm, por me rëndësi është që sa më shumë njerëz të kyçen në këto projekte. Rotary Club u themelua në Chicago të SBA-s më 1905 nga Paul Harris. Aktivitetet e kësaj organizate janë jo politike dhe jo religjioze, ndërsa qëllimi antarëve të saj është bamirësia kryesisht në lëmin e shëndetësisë dhe edukimit.